Nga sektori Teuta deri tek AI Liria numërohen mbi 50 peshkatar amator të cilët ushtrojnë aktivitetin e tyre në këtë pjesë të gjirit të Durrësit. Të pajisur me barka të vogla, shumica të cilave janë pa motor, pasi karburanti është i shtrenjtë, ata sigurojnë jetesën duke peshkuar në një thellësi jo më të madhe se 6 deri në 8 metra. Pas një dimri të gjatë, të vështirë dhe të ftohtë, atyre së fundmi po u buzqesh disi fati. Muaj Mars bashkë me ngrohjen e temperaturave sjell me shumicë afër bregut sepjen, një butak i cili përpihet nga blerësit, që në shumicën dërmuese të rastit janë kalimtarë të rastishëm. Ky peshkatar po i pastron rrjetat e tij për t'i hedhur në mbrëmje, me shpresën se ato do të jenë plot me sepje lloje të ndryshme peshqish të tjerë. Sepje faktikisht u bë gati ja 2 javë që ka filluar, me prishin e kohës u largui çik. Po faktikisht prap, me që ngrohën erën këto ujat e ngrohta, u afru prap. Megjithatë është i çik i vështirë për ne se edhe rrjeta don, mundimin don, më tepër na shko kohë duke pasur se sa për bereqetin si thon. Sa tregtohet 1 kg sepje? 600 lekë treja ose 6000 lekë vjetra. Sa po e kapni e shisni direkt apo jo? Direkt ngelit as gjon tok. Afërsisht në këtë muaj të begat për sepjen, sa kilogram sepje kapni në një ditë mesatarisht? Po jo, ajo vat edhe nga rrjetat. Sa më shumë rrjeta të kesh, aq më shumë të kapësh. Sa më pak rrjeta detyrimisht kjo ka nga 1800 metra, 1200 metra. Bëjnë ca, bëjnë faktikisht. Po që të bëjnë me 3-400 metra rjetë? Do material, co më beti. Po përsa i përket levrekut në shkurt, në janar? Levreku me rjetë është shumë e vështi me kap. Ate vetë parangalli. Me parangall, po. Bën, me parangall. Me rjetë është shumë dinak, se kap dot. Vetëm në turbulir? A, me turbulin, po. Aty turbulina, jo vetëm levrekun, po i përfshit gjithë duke filluar oktapodin e se një koka, një periudhë, megjithëse levreku e kanë shkurt, oktapodi kanë në dorë dhjetor. Turbullira është rrezikshme me barka të vogla që ju gjuani apo jo? E rrezikshme. Por ne veriu nuk na prish punë fare. Vetëm jugu që ngren det, aty na prish punë jugu. Po me veri deti është pjatë këtu kene. Ke pak në zonë plazhit. Do sa nga krau tjetër anë nga Bishpalla nga Derë Erzenjt anë është e rrezikshme veriu. Sa e vështirë është ta sigurosh jetesën me peshkim amator? Sa e vështirë. Vallai mundim don vështirësi ka sa dush. Se si koha mi, si koha keqe e detyruar do punosh. Sepse shteti s'na ka mbështet fare faktikisht. Kaloi qeveria e parë nuk pyet fare vetëm sezonet e votimeve që vin ato. Atëherë bën gjallë si shtet, si pushtet lokal a vendosur çfarë mund. Po s'duan t'ia din fare ke apo sketi. Për peshkatarët amatorë të cilët gjuajnë me barka të vogla pranë vera, vera dhe vjeshta janë muajt më të mirë, pasi peshku afrohet në breg e deti është më miqësor sesa në dimër.